Këngëtarja shqiptare Lorna Hysa, e njohur gjerësisht edhe si modele dhe influencere me stil unik, është banorja më e re që i bashkohet shtëpisë së Big Brother VIP Albania 5, duke sjellë me vete një kombinim intrigues të artit, bukurisë dhe vetëbesimit të palëkundur. Lorna ka ndërtuar rrugëtimin e saj artistik përtej kufijve shqiptarë. Ajo ka marrë pjesë më parë në një nga spektaklet më të njohura të talenteve në Gjermani, ku ra në sy për zërin, prezencën skenike dhe personalitetin e saj të fortë. Prej 3 vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po ndjek me seriozitet karrierën e saj ndërkombëtare, duke punuar në muzikë, modë dhe projekte kreative që e kanë afruar edhe më shumë me audiencën globale. Përveç botës së artit, Lorna ka një interes të veçantë për astrologjinë, një pasion që ajo e ndan shpesh me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, duke ofruar përshkrime të detajuara të karaktereve dhe energjive të njerëzve bazuar në shenjat e horoskopit. Ky aspekt unik i personalitetit të saj pritet të reflektohet edhe në lojën brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 5, ku ajo mund të lexojë situata dhe banorët përmes hartës së yjeve, duke shtuar një dimension të ri intrigash dhe analizash psikologjike. Ajo është një ndjekëse e rregullt e Big Brother VIP Albania prej vitesh dhe i njeh në detaje dinamikat, strategjitë dhe lojërat psikologjike të formatit. Kjo njohje e thellë e programit pritet të ndikojë drejtpërdrejt në mënyrën se si Lorna do të pozicionohet brenda shtëpisë, duke kombinuar spontanitetin me strategjinë e menduar mirë. Aktualisht single dhe e hapur për një lidhje romantike, Lorna nuk e përjashton mundësinë që në shtëpinë më të famshme në Shqipëri të lind edhe një histori dashurie. Vetëbesimi i lartë, karakteri i fortë dhe aura e saj diva, e bëjnë një nga figurave më intriguese dhe më të komentueshme të këtij edicioni. Siç u shpreh edhe vetë ajo në prezantim: "Më pëlqejnë sfidat, jam një diva e vërtetë", një deklaratë që paralajmëron energji, debat, stil dhe surpriza, duke e kthyer Lorna Hysën në një emër që pritet të flitet shumë gjatë gjithë Big Brother VIP Albania 5. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.